Roland Hysi, i njohur për publikun si Landi nga West Side Family, ka komentuar hapur një nga temat më të përfolura të këtij sezoni të Big Brother VIP Albania 5, konkretisht marrëgënien mes Mirit dhe Selin. I ftuar në emisionin e Meriton Mjekiçit, ai ndau mendimin e tij pa rezerva mbi këtë situatë. Kur u pyet se kush e nisi afrimin mes tyre, Landi u shpreh qartë se sipas tij ishte Selina ajo që hodhi hapin e parë. Ai theksoi se ekziston një element i rëndësishëm që, sipas tij, publiku nuk e ka vënë mjaftueshëm në dukje gjatë zhvillimeve në shtëpi. Sipas Landit, ishte Selina që e kërkoi këtë afërsi, ndërsa Miri thjesht e pranoi situatën dhe e luajti lojën. Në fund, shtoi se të dy kanë përfituar nga kjo histori, ndaj nuk i duket e drejtë që tani njëra palë të tërhiqet, duke u paraqitur si e pafajshme, ndërsa tjetra të shihet si fajtore. Landi ka qenë në mbështetje të Mirit nga jashtë gjatë gjithë këtij edicioni.